Një dit, Nasradinit i humbi gomari. Kërka andej e kërka këndej, qaj e bërtit, për nuk e gjithë kërkon. Në fund, nalet mes të rrugës e i falenderohet Zotit. E pyysin, pse pe falenderon Zotin kur gomari nuk e gjithë? Unë pe falenderoj Zotin që gomari më ka humbur kur nuk isha mbi ta, sepse për ndryshe edhe Nasradini i shkret do të kishte humbur me gjithë të. Radio Lyra. Në kohët vjetra, gjaku për ftyr ishkon 4 lira. Gjaku i burit 12 lira e vara sa katë 6 lira. Shkon njone të një plak dhe e vetë. Qysh bëhet kjo pun që vara i ka 6 lira e ftyra 4 lira? Ftyra nuk lahet me pare, ja këta i plaki. Aj që nuk dërë me hup ftyrën e vetë, për të është altia. Aj që nuk ka dhejt për ftyrë, e dëmi morë paret, bëllë i katha 4 lira. Radio Lyra. Një gjakuvar, kishyp kollit e përshkoj kënë shkup. Tu i kaluna për kish në rek, e kish pas vet njoni. Ku përshkon gjakuv, përshkoj të në shkup me morë vesë se shkat kotre në gjakuv. Radio Lyra. Ishko njoni e kish po zakon ku ishko i këni musafir edhe s'ke zjarmen ishti ke gjygy me gjezven zjan. Në zjarë ke filgjonat e unë që ke nga të gjokët e u thejke musafirve. More meq, rënin e di që shdohet, po qka ti bëj që s'po kam kofe shqeqer me o qita ka një kofe. Radio Lyra. Ishkan shku një mik musafir të Halil Mustafa Juqës. Miku ishkon zinjin i madhë. Kish pas gjithë grunë shumë atë vjetë, për bënd laf me të zotin e shpisë e për i thotë. Si vjetë jam do mirë me bereqetë, i kam gjithë 100 karrica grunë. Sa i gjithët jo, për e vetë zotin e shpisë. Halili kish gjithë pa grunë, vetëm 6 karrica, e jardë mare me i kalëzu se sa grunë kështë gjithë e po i thëtë. Ku i ngushtë, sa kam gjithë, sa herë dvish kam e të ngi bukë grunë sa dush me hongër. Radio Lyra. Një tamaqorë deshti me kolomën, i fry një boqës këllamoqit për doku, për boqëja së qiti flokë. Atë natë, qëllon mësafir një kumor. E po që britin do lap, kumora e tha. O bre kumor, që qibriti kukuka. Le, se unë e kum po që britin. Po pse spedhez lomën me ta, per uj, kur të kem zër për qibrit. Pa e valohi zër matë malë, se me i fry boqës që shtu zdi asone. Radio Lyra. Janë konë dy shuk, edhe shuk të minë me veti. Njënit pe i tyne i avran laun, u mërzit shumë edhe shkën të shuku i vetë. Tune e të mërëmi e mazdorke i mërzit shumë i thëtë shukut. Apo vjen me mnimu të avraz gjokësin që ma ka vrav laun. Po vi, po i dolin prit. Vetëm aje besën e burav, besën e shqiptarit, se në kovët që aje nuk vje tri herën prit, me malon mu shkat bëjon. A i pranoj edhe dolen në prit tri herë, mirë po para se me i dolen në prit, a i shoku i këti që kishë me morë gjak e lejmëran të hasmen. Mos hajt e knina se kemi me dëvra, e kështu pështoj a i pa u vra. Kur u këthyn smrami, nod të këti që kishë me morë gjak, po i thëtë. A i dhe qëfar besim këdhon, po ta kam lan ty tash ban shkat dush. Edhe kjo shoku ishti një plesh në mjetë edhe i maroj e u pajtun në dy shpit. Mas një kohë, njëjta puni ndodhe shoku tjetër, ati që i pajtoj shokën e vetë me hasmen. Edhe ati javron një moshkull të shpis. Erdha i tash të shoku i ti e i tha me një mu me mor gjoku. Edhe kjo pranoj me një mu, po nuk dite me i një muë si duhet. Edhe si dule në prit, kaloj hasme asajde edhe aje vrau.
tu kujtu se po bën pun të mirë. Ky shoku që kish pas gjak me morë i tha, shkam bane, pa jemi donë me vra, po unë tri herë ta kam largu prej shirit e s'kam lonë hasme me ardhën prit e me vra. Se kështu me donë prit e me vra është krejt këllaj, po duhet me e gjetë në mënyrë e mos me vra mu pajtue edhe mos me met i kuritun. Radio Lyra. Qohen e dy drenicës e nisen me shkuen një stëk me blu dridh. Ka shkuen hinë në Bellopoj një tre satë për akshami me bokonak. E isto gupe e ty hy s'ka përmi një satë e gjys. Kur hinë mana i veti zoti shpis. Ku jene nisë, po shkuen me blu tha një stëk. Këti i vjen mërzi që isto gu aqin gatë e këta me lyp konak tre satë për akshami. Mendon me veti, thot se lën pajtu të me i quhe. Del e thret vllajn e i thot. I kom dy kila baskian letër, bim i nod e gjuin krevat prej slorti edhe thuaj. Dboni se lën me regj Hyseni, që ta fishek ti qoj edhe vet, tha vidi kur se son dhe të rëthan, tha Bylyk Bashi. Vlau, mas një cop here, hini nod e i gju baskijat e i tha. Selam të boni, regj Hyseni e më tha që sante jemi të rëthun prej Bylyk Bashi, e të qoj që ta fishek e me ma von vjen e aj me qenru me ne. I zoti shpijës i tha, ani heli koft e shqyër që na qëllun që ta musafer e na ndimojnë. Musafert janë nisën e pikqyrin djelen, një unë i tha. Mara thu, mu i me mërin një stok me aksham. Tjetër i tha, po, mare herë të ko, shkojmë balë. Edhe u qunë, lëpë njës prej zotë i shpis, i në gjithën kijet e ikën. Radio Lyra. Një djollë ullet me hongër buk me babën e vetë. E kërkon supën, e njësi mi qitë si të lëtë pi supës në zetë. Pse po qonë, po i thotë baba i vetë. Më kujtu nona e vdekur. Edhe baba i vetë e kërkën supën e nisin me qitë sytë lëtë. Pse po qonë e vetë ashtë djali babën. Mu kujtu nona jote se qëfar kopili më kalonë. Radio Lyra. E morën nusën në një katun, shkun gra e qika me po. Nusja i shkun e zezë më tyrë, e njona pe grave i tha. Mashallah, mashallah, mori nuse për e zeza që konke. He mori gra, tha nusja, me dit, tha ju të zeza që kam unë mrapa, kur gjë nuk jam e zezë më ftyrë. Radio Lyra.